Roma, Lezër edhe motra shqiptar. Jemi në këtë muaj të madhnushëm të Ramazanit i cili korespondon me emisionin Shqiptarët për Shqiptarët. Jemi live në ABC News. Në thënë drejtën, erdi si natyrshëm, por edhe emisioni Shqiptarët për Shqiptarët, edhe muaj Ramazanit, edhe agjërimin të edhe veprat e mira, ka një të përbashkët. E përbashkët është që dëshirojmë të jemi më të mirë, dhe dëshirojmë të jemi më të mirë me veten tonë, dëshirojmë të jemi më të mirë edhe me tjerët. Ato që agjërojnë, shpresojmë të kenë një agjërim të pranuar edhe të lehtë, por është një sfidë e madhe, se agjërimi nuk është vetëm të lesh ushqimin edhe pijen. Prandaj thënia e profetit Muhammed ngelet në mendjen dhe në zemrën e çdo agjërusi. Thotë, nëse nuk leni fjalën e keqe dhe nuk leni veprimin e keq, Zoti gjithësisë nuk ka nevojë që ju të leni ushqimin edhe pijen. Që do të thotë, në muajin e Ramazanit kanë gjithë secili që është jeton në këtë muaj dhe agjëron në këtë muaj dhe nuk ka arsye tjera që mos të agjëroj, presupozon që ai duhet bëhet më i mirë. Ti largohet gjërave të këqija edhe të afrohet tek ajo që është më e mira. Po emisioni Shqiptarët për Shqiptarët është pronte e busullt, pronte e drejtim. Emisioni Shqiptarët për Shqiptarët ka një frymëzim nga një thënie. E profetit Muhammed i cili thot, është shumë e bukur, shumë emocionale, thot, njeriu më i dashur i Zotit, është ai njeriu i cili është më i miri me krijesat e tij. Pra, ti mund të hiqesh që je një besimtar i madh dhe mund të tregosh që nuk ka tjetër si ty, po jo, ka një peshore. Peshorja është sa i mirë je me krijesat e ti, sa i mirë je me njerëzit, sa i mirë je me të gjitha krijesat që krijoi i madhi Zot. Njeriu më i dashur i Zotit është ai njeriu i cili është më i miri me krijesat e ti, dhe kjo është peshorja e vërtet, dhe kjo është ajo që na dallon nga njëri tjetri dhe na bën të mirë edhe të këqij. Edhe një herë Ramazan të lehtë dhe të bekuar për gjithë besimtarët musliman. Ne jemi bashkë si çdo tenë të tenisit, apo jo? Se zakonisht kemi qenë në ditën e premte, por kthimi ka qenë për ditën e njëjtë, për arsye objektive e nejda, apo jo? Megjithatë, gjithsesi misioni vazhdon. Sigurisht, gjitha ditët janë Zotit, apo jo? Kështu që për ne, besoj si për gjithë shqiptarët, nuk ka rëndësi se në çfarë dite shqiptarët për shqiptarët dalin në transmetim, rëndësi ka që 24 orë në 24, 7 ditë të javës, mirësitë vazhdojnë, sepse kur shqiptarët bëhen bashkë, mrekulli ndodhin. Mendojmë gjithve. Sid, më lejo se dua t'i bëj një urim, duke qenë se jemi në ditën e parë të muajit Ramazanit, gjithë besimtarët musliman, uroj që të kenë një muaj agjërimi të lehtë dhe të pranuar, dhe t'i lënë më njanë vese të këqija, ashtu si tha dhe Elvisi pak më parë, dhe të drejtohen tek veprat e mira duke i zgjatur dorën njëri tjetrit. Bravo. Elvisi, se për gjithë ata që normalisht na ndjekin, ne para se të filloj emisioni shkëmbejmë mendimet, idetë, dhe më tha, do bëj tha një hapje shumë të shkurt, tha, pastaj vazhdo. Jo, nuk ka faj, në fakt, se zakonisht kur mendja është plot, edhe gjuha ka që me thanë. Po që nuk do të them atë, mi mbaroj mu, s'ka lidhje. Ne kemi marrë gjithmonë, sidomos unë prej vizit kam marrë shumë. Por që më takon tash ta kthejnë planin personal, nëse do fliqa në atë planin për Gjesus. Po hidhem të, si më thanë, fillimet e mia të agjerimit. Në atë moshën e re, të adoleshencës, ishte ai varianti, po agjerojmë, do psojmë çik. Jo se kishim në shnet malë për të hek, po edhe bëshim grup shokësh, por po e dit vlerën, mrapa arrita të kuptoj, diku para 20 e ca viteve tjera, pasaj se qa është agjerimi. Dhe po i referohem një moment i ndosha për disa, po që shqiptarët në përgjithësi e kanë smundje, nervozizmin timon. Ja me dhënë nga ata që e kam i qik, por erdi Ramazani dhe arrita të kuptoj që ungritën një pal frena doret dhe nuk ishte më i nervozizmi. Në mënyrë absolute, ti fiton një autokontrol. Dhe kjo vazhdoj edhe pas 3 ditëve të Ramazanit. Dë vinte, dhe më thanë, e nervozizmi të ashprej, stop. Vinte diçka tjetër, stop. Dhe më thanë, është ma besoni, kjo është përvoj personale,
mënyrë absolute ke fituar një imunitet shumë të madh. Domthon ushqimi përveç të mirave shëndetësore që gjithë i din tashmë, ai pushimi i veshkave, pastrimi i mëlçisë etj. Domthon është një ristartim fantastik dhe maksimal që i bëhet organizmit të njerëzit. Ke edhe atë pastrimin shpirtëror. Ke fitu një imunitet nga vepra e keqe, nga fjala e keqe, nga nervozizmi, nga shumë gjëra të cilat njeriu ja lejon vetes gjatë përditshmërisë të 11 muajve. Por mos harroni që nuk është vetëm një muaj që ti thu stop këtyre gjërave. Fillon muaj tjetër mbrapa, ke fitu imunitetin, je shumë më i kontrolluar. Derisa vjen prapë Ramazani tjetër dhe kështu ke fitu një imunitet dhe një pastrim, kush e ka provu ma jep drejtën. Pra është një cikël përmirësimi, le të themi. Një cikël drejt përmirësimit. Është me të provume, jo me të dëgjume. Kjo është thelbi. A të themi gjë që më erdhi tani, të ta jepsha si sugjerim për të gjithë, me që the nervozizmi. Nuk e takon një njeri që drejton mjetin. Kam qenë një herë duke kaluar në vizat e bardha dhe kishte një njeri jepte makinës shu. Janë këto tipat që... Nuk presin. Kur më fakt kisha drejtën me kalu, ke vizat e bardha, ka kohë dhe ai ishte në timon edhe në vja kalo. Dhe unë qyë atë heresit, sepse nga menquria e njeriut është kur të shikoj diçka që si pëlqen, të bëj gjithmonë të kundër të nësaj. Dhe unë mdodhë për shumë që dikush ka drejtën të kaloj, po edhe kur s'ka, unë jam i durushëm në mjet, po unë kur zgudzoj të ja bëj kështu, po ja bëj kështu, me respekt. Dhe edhe këto gjëra të vogla, që duken të vogla, po janë të përditshme tonat, ai që po kalon kur ti ja bën kështu me kaq respekt, ai ndjehet mirë, edhe nuk friksohet për mjetin që ti po drejton se po i bën dëm, po fillon krijohet një kulturë e mirësit, dhe jam me ty që Ramazani të ndihmon që të shkosh larg nervozizmit, të bësh vepra më të mira, të jesh më afër asaj që kërkon Zoti. Mirë, me gjitha të besoj që shqiptarët kur ndjekin këtë emision, mision, gjithmon i referohen mirësive, zgjidhjeve, shëndetësore, por jo vetëm, të strehimi dhe gjithë problemeve të shqiptarëve, të cilës erë që janë drejtuar këti emisioni, e kanë marrë zgjidhjen, falë desha mirësiv të gjithë shqiptarëve të tjerë që bëhen bashkë në këtë moment. Dua të riktheve mundin të historitë për të cilat ne në fakt u prekëm shumë, nga njëra prej tyre në emisionin e kaluar, sot presim lajmet mira nga Klodiana e vogël, 14 vjeçaria, smur me leucemi. Gjithashtu, sot do të presim që një mik të na vi për të na folur për historinë e tij nga Kosova, por për para se të ndalemi tek këto dy histori, ndjekim një klip të shkurtër. Shtëpia jonë ku e kemi ndërtu me mund, me djersë, u bë shkrumbehi për vetëm 10 minuta. Jo që të cëptohet zemra, po të shkatrohet krejt. Shua e gjitha ondra jonë. Shpresa ka humë moment që u dikë shtëpia. Unë jam Shqipja, nona këtyne fëmijëve këtu. Kom jetu e vetme, kom rritë shumë me undime, ju martu shumë e re. Më mundu që të jafroj gjithë të mirë. A motë se kom para me ndu që ndodhë kjo. Shtirë. Falenderoj Zotin që janë fëmija mi mirë, edhe falenderoj Zotin që Zotin nuk më ka humbë mundimin, ata 4 fëmi që i humbë rritë. Së mundi është me mira që fëmija më ka pështu, pasunia me modja është dhe unë fëmija mi. Se mund kur gjësë më kështë duf, kur gjofi nëse më kështë gjithë njënë i nëjësën. Ata janë jetë, janë shpirtë, janë. Pa ata nuk jetoj asë një ditë. Amo shumë më kone pështje për neve. Po më jasë me para me ndu. Shtirë është shumë. Shumë më rënë e një pepër jetoj. Mija, onë, gjdo sekundë, gjdo gjëmë, gjdo kantë qohën, menojnë, gjdo së fjallë që e foljen, si që kështë janë zdi, me traumë dyqysh, në kametën.
mes katër rrugëve jemi. S'ka më, kjo është vdekje për neve. Kjo është vdekje. Elvis, si dritë, ne pak më parë folëm për muajin e Ramazanit, por hallet dhe problemet nuk ngjajnë kurrë me njëra tjetrën. Diku një shtëpi që digjet, diku një person i sëmurë, jeta ka shumë sprova. Varet se si përballohen ato. Është i rast që ka ndodhur para 2-3 ditësh në Kosovë, edhe vëllezërit tonë që kemi atje, Sulemani me Lulin, ndjekin këto raste edhe në vund djeni. Gjëja e parë që i pyetëm është, a ka probleme jetësore? Thanë, jo, shqyr Zotit, nuk ka probleme. Stafi jon ishte në Kosovë, atë ditë që ndodhi ngjarja, dhe ne e menduam, e biseduam, e konsultuam, dhe menduam që kjo familje, na thanë edhe miqtan atje që janë shumë trondit, kuptohet, brenda çastit ngelesh pa shtëpi është i gjë shumë e rëndë, edhe ne vendosëm që pak kështu, duke i kalu ato pengesat që kanë fakt për shkak të shumë rasteve që na vinë, dhe ne e thamë kjo familje në Kosovë, Fondacioni Firdeus, ne së bashku, dhe ato që do të na bashkangjiten, këte nën që foli, këte djalë që ishte aty dhe vetëm vend të dorën në kokën e ti, ne do të mundohemi maksimalisht i bëjmë me shpitre. Në fakt, shohim dhe në monitor, llogarinë e hapur në GoFundMe, në fakt ka një ditë që është hedhur si rast, dhe deri tani shuma ka arritur në 9.371 dollar. Besoj është vendos një kuotë për 50.000 dollarësh, diku, sepse do të mundohemi të bëjmë një shtëpi, kuptohet, me parametrat e duhura, po besoj meritjen e çmimeve me gjërat, ne menduam prafërsisht është një çmim i cili shkon një shtëpi e bollshme, një shtëpi e mirë, e cila t'i gëzoj ato vëllezër, ato motra nga Kosova, e cila t'u goditën nga zjarri. E rëndësishme është ashtu siç e tha dhe nëna, se ndjenin time janë të 40 tim. Kështu është? Po, është situata e rëndë. Edhe tha dhe vetë, jam martuar shumë e re, dhe duket më rëndësishmja dhe thelbi kësaj gjë është që nuk ka pas dëme në jetë njerëzore. Sepse në fundit jeta njeriu e bën prap shpin, por si sa ta, për momentin a është më i madhi ndër fëmijët e saj dhe është akoma e ri për t'i vënë shpatullat tamam familjes. Dhe mos harrojmë një familje me 5 frym, nuk është do një hapësirë, jo 1+1, kur thonë, do diçka më të madhe. E rëndësishme është që jemi kaq e afër me ata vëllezërit me Sylen dhe me Lulin, sa që vinë në kohë reale, direkt lajmet, e kemi mundësin të gjendemi afër, është periudhë Ramazani, gjithmonë vëllezër dhe motrat nga Kosova dhe nga Shqipëria kanë tregu që sidomos në Ramazan kanë, dhe më thanë, kontributet të arrinë, si më thanë, atë maksimalin e tyre. E rëndësishme është atë të tashmanë në qendrën dhe në vëmendjen e shqiptarëve. Por do pasurohet, jo vetëm nuk do të ndërtohet, edhe do të mobilohet, normal. Do të shtëpi e kompletuar. Zakonisht e kemi këtë si tradit që na rëndon pak, po qofse bëjmë shtëpinë se shohim dot ashtu që të jetë bosh. Është thumanën me pallatet aty ngjitur me përgjegjësi me ndërtimin e tyre. Edhe shtëpiat që bëm lushnjë prapë ishin mobiluara, po gjithsesi do ta pasqyrojmë më gjerë në fundin e emisionit. Se ka një pritshmëri çfarë është bërë me Klodianën. Po ashtu është, ke të drejtë Elvis, në fakt është dhimbje madhe sa herë që sjell në kujtesë rastin e Klodianës, ajo tashmë është në spital, ose më sakt, ka qenë në spital, po megjithatë nuk do të zbulojmë detajet që në fillim. Ajo, duke qenë smur, Fatma dhe Meri kanë shkuar dhe kanë vizituar atë. Ndjekim klipin dhe kthehemi përsëri. Thank you.
Ejti në armin për t'jam të jetë mira. E lira, shqiptarët nuk ju lanë kur kishe nevoj për shpinë, që ishe vetëm me dy fëmijët. Nuk do ju lenë as sot. Unë jam e të lira Alimetaj. Gjante i vinë nga një familje shumë e varfër, ishim 5 fëmijë, babin e kishim sakat. Në 2009 lindë vajza, në 2010 lindë djali, pas 3 vitesh vdes buri, së muret buri dhe vdes. 24 vjetë kur më ka vdekur buri ngella me 2 fëmijë të vegjël që s'dinin as gjë. Donin vetëm ngrohtësi, donin dashuri. Ma një shtëpi me qera, filloj punë. Njërë në punë, njërë në shtëpi se fëmijë së morë eshin. Ishin të vegjël, rrini vetëm. Nuk e përballoj dot me. Nuk e di se çfarë do bëj. Kemi ngelur shumë era, jo një herë. S'kishim lek të merrnim as bukë, kishim vetëm 200 lek. E u thash fëmijëve, shkoni i merrni 2 bukë çince, boll i keni. Po ti më than mua, nuk duaj, thash unë. Jo, tha dhe ne nuk do ha. Fletëm pastaj për grenë. Se sa doj që të punoj, nuk përballohet jeta. E shumë e vështirë. Dhe më duha buka, e së të s'kam. E di në shtëpi. S'kam shok. Mama më ngon shtëpia. Dhe gjarat që të luaj, që të vishem. Vetëm për ata fëmi jetoj. Nuk kanë qenë njërë të lumtur, nuk doja që të vuanin fëmijët të kështu. Bjen ajo e që rasë, rinë trembin, o mami erdi ajo teta do lekët. Nuk e di, do dalë në rrugët. Nuk e di se qëpar mund të bej, se ku mund të përfundoj. Nuk e di. Hadi të ngrej nëna në krati, tani kjo e shpia juaj. Për zoti, zoti e me kofë këta dhe ju me pash. E lira, takzoni, edhe nuk kemi familjet varfër, ishte i kompromis që ne bëm, sepse ne do të cilëshim ty ke shpia re. Do të cilëshim lirëshëm, do të ishim hajde, ti ikim takzosh, kur pam se sa të donte, se sa komshi të mirë ishin, ne tham, ajtja bëjmë e lirë si surprizë. Tani kjo shpia jote, takzosh ti edhe dy fëmijët e tu të mrekullueshëm. Se mendove që po vishim brenda ditës. Kur? Nuk e kuptove lojën që po bëshim ne? Jo, nuk e mendoja. Për atë zot që është lartë, thash, mund të më ndihmoj diçka, po jo ka shpejt. Jo direkte me shtëpi? Jo, asnjëherë se kisha menduar, asnjëherë. Më thash po na e kupton, po nuk e kuptoj. Jo, hiç fare. Hiç fare. Kjo shtëpi është blerë për ty, takzoni. Faleminderit, shumë faleminderit. Ti edhe fëmijët e tuaj. Është ajo që biseduam shpar që çdo njeri ka një ditë që kthejnë gjëra. Ja ku filloi më mirë zgjohet më me shpinën e re. Nuk arrita besoj. Ta gëzosh, edhe ta besosh. Shumë faleminderit, shumë faleminderit.
bashkëmin e sot këtu, janë dy shqiptarë shumë të mirë, që mu më patën thonë të lutem, na gjej një familje, që ka nevoj se ne duhet bëjmë me banesë dhe me shtëpi të re një familje dhe në veçanërisht në qoftë se janë me jetim. Astriti, edhe Arjaniti janë dy vëllezrit tonë shqiptarë nga Kosova, jetojnë në Zvicër, janë ato të cilët e bon dhe u bon sebeb që ti të bohesh me shtëpi të re. Astriti është i pari, Arjaniti është i dyti, kështu që mirë se erdhët vëllezër. Sa po i shpjegoja Edlirës që shqiptar ka shumë të mirë. Dhe vitet kaluan në fakt, Klodiana me maman dhe me vllajën e vet filluan një jetë të re në shtëpinë e re, një jetë të lumtur. Kaloi koha. Mbas 4 vitesh ata i drejtohen përsëri emisionit Shqiptarët për Shqiptarët, mamaja e Klodianës, për këtë problem kaq të rëndë shëndetësor që i ka rënë si familje. Dhe në fakt, Fatma me Merin e nisën misionin e tyre, dhe ato do ta çojnë atë vizitë deri në fund. Ndjekim klipin. Kam dy javë shtruar te pediatria në Tiranë. Kam trupën të zëmur me leucemi në palcë. Nuk e kisha menduar. Kur thash se kishin mbaruar vuajtjet aty, po jo. E ka më keq kjo. Është më e keqe me dhimbshme. Ka dhimbje. Po më dhe të më dhem shumë që të bej. Më dhem shumë kurizi. Më dhem shumë koka. Nuk ngrihet fare. Po më pyet, qa kam... Pse jam ka një sëmur, ku do shkoj, qa do bej, kur do shëroj. Nuk e shikoj do të në sytë, ti them qa ka. Ajo e shumë e vogël, ajo e shumë fëmi ka emtra. Ka shpresë për jetën. Tani jam prerë të gjitha. Djalin e kam çuar te mami në fshat. Më thot ajde një juve në shtëpi nuk viju. Nuk kri vetëm mu thot. Vetëm që në telefon kur të vini ju të të vi dhe unë. Në s'ka njeri tjetër veç meje. Asë unë s'kam. Vetëm jam. Unë nuk
të jetoj dot voj bata të dy. Nuk mund të jetoj dot. Nuk mund të me të jetoj do pëtes bashkë. Vetëm këte do bej. Nuk mund të më. Kam dit natë më ri vetëm në balkon, vetëm në qaj, vetëm lutem zoti, vetëm e lutë, nuk dua. Nuk dua, nuk dua, nuk dua, së do të gje keqe. Nuk dua. Nuk imaginoj do. Jo. Am shumë frik, am shumë frik. Kam më ka dhenë që po mund të shkoj në Itali, mund të ketë shpresa, se këtu rezikohet 160.000 euro, më ka dhenë. Unë edhe vetën, edhe organet e barku t'i shes nuk i bej dot. Nuk e di se që mund të bej, nuk e di. Nuk e di, nuk e di, nuk e di. Dua vetëm t'i shpëtoj jetë. Asi në gjë nuk dua tjetër. Të t'i haroj të gjitha. Vetëm t'i shpëtoj t'jetë mirë. Këtë shëndetë plotë. Vetëm kaqë, vetëm kaqë. Kërkoj ndim vetën të shpëtojnë, vazën asin gje, o Zotë, ndër të Zotit dhe të gjithë shqiptarve, më ndimojnë edhe këse rane, o Zotë, do të u flasë do, do u flasë do. Nuk të rajë. Ndërdusë një të gjithë, është dojë që do shkoj mirë. Ne pra me kemi arti, do është më pojë sport për të gjonë. Herë një, se kjetë që fty dhe po nuk qeti e fort, si do të përpalloj gotë, sa këshu që dy herë do t'jesh me e forti, për veti dhe për gotë. Mirë, se pëse, kur që fa jo ty këshu, si kletë të fërë. Shumë të fort të fërë. E dy të të fa motra, përveç tonë motrave që ja lutësh për ty, për vajzën, të ashtë janë bëta në shqiptarë që do lutën për ty t'ja shtu, dhe të vejtë thoshe që janë lutë zotit të në kohët, vazhë do lutë ju, do lutën edhe na për ju, përveç neshe dhe ta shqiptarë. Jepi kurajo se dhe e kesh motër për gjithë jetër, shoqë përveç motrave që i pas kesh plotet kanë e afer. E dira po shkon në spitalin më të mirë edhe kemë bështetjen e gjithë shqiptarve. Kështu që sot nuk duhet mërzitesh, ne vetëm të presim kur vajzat shërohet edhe ti eshe lumtur pastaj gjithë jetën matë. Ne du ju presim pasër që ty që të shpia kur vini mirë. Në shpirë ti e mirë sot? Je e lumtur, besoj e kënaqur që po shkon në duart e mjekëve më të mirë edhe që të shërohesh shpejt. Këtë me ma, dhe shpresoj që bish me mirë të të pranë. Një shpirë. Shrimi sa e bëgë lishtë atere. Mashallah, është bërë zënjush. Më kurose. Falenderoj të gjithve, juve në radhë të parë, të gjithë shqiptarët kudo që janë, që kanë kontribuar dhe ata që s'kan pasur mundësi, vetëm të lutem o Zotin atë, vetëm dhe të atë një gjë, vetëm të kthehemi mirë, të shkojmë edhe të kthehemi mirë. Shumë po le dhe të qumi këtej. Qarë të tha Klodiana pak më përpara? Nuk do qash, nuk do qash ma një përre, sot. Miri të shpon,
Si do ta mbaj? Po ti do ta mbash fjalën që i ka thënë vajzës? Po do ta mbaj. Nuk do qesh më. Se sot shpresa jote po fillon që të marrë krah. Po. Dhe duke shkuar në vendin më të mirë. Po. Mbohet shumë qefi që Klodiana është një vajzë kaq e fortë dhe e kupton shumë mirë që këto janë sprova të jetës. Zoti sprovon, po ju e keni kuptuar që deri më sot nuk ju ka lënë asnjëherë vetëm. Ju nuk na ka lënë dhe nuk do na lej. Nuk do ju lej. Nuk do na lej. Pa besim të fortë. Që të dojë do kaloj. Duaja u starit më se harro është më e fortë, kështu që kur t'jesh atje sipër do të thotë më shumë. Po. Do nisësh të zinë të sërohesh dhe që të bëhesh akoma dhe më e bukur dhe më e fortë se çetën. Arsi me fjalë të mira. Të falem një deri të erdhët. Në fakt është shumë e vështirë t'i gjesh fjalët për para pamjeve të tilla, ku dhimbja dhe busqeshja flasin së bashku. Fillimisht ishte shumë e vështirë, në fakt, e mamas Klodianës, ndërkohë kur shte që makina nise drejt, fillon dhe zgjohet, atëherë vetvetiu busqeshja të vjen në fytyrën tënde. Megjithatë, uroj që kjo sprov të mos të ndodha askujt, sepse jemi të gjithë prindër, jemi të gjithë njerëz dhe sikur një moment të mendosh që
të drejtosh gishtin nga vetja ose ta vësh pozicionin e një prindi në një situatë të tillë, thua o Zot, nuk dua gjë tjetër vetëm se shëndet. Jam shumë e prekur, sinqerisht. Është i rast i cili tashmë është bërë prezent për gjithë edhe e vajza ka prekur shumë edhe për shkak një mirësie që e rrezaton siç janë gjithë fëmijët, kuptohet apo ato që marrin një goditje të tillë, një smundje, një sprov kaq të madhe. Por gjithsesi, vëllezër motrë nderuara që na ndiqni, hapi parë ajo që mundëm ne të bëjmë është që e dërguam Klodianën për Bambino Gesù, për një spital i cili dihet për nivelin që ka dhe çdo nevojë që do të ketë mjekësore atje do t'i realizohet. Neve na takojnë t'i bëjmë lutje të madhit Zot, edhe të shpresojmë që Klodiana të vijë shëndoshe mirë dhe të ketë i fat një jetë edhe të ketë një jetë të gjatë. Shpresojmë. Desha vetëm ta shtensionoj pak situatën për shkak të emocioneve të shumta sit që shikohen edhe këtu në studio, po edhe tek Eneida, po edhe me sigurt edhe tek ato që na ndjekin. Desha pak ta shtensionoj, më vjen një mesazh që edhe desha në fakt ta sqaroj. Përshëndetje Elvis Sidrit dhe Eneida. Për këtë muaj të bekuar të Ramazanit, sa po i dërguam 1200 euro për bamirësi në Fondacionin Firdeus në kontë të Gjermanisë. Zoti ju shpërblev dhe respekt për punën që e bëni. Agjerim të lehtë për krejt besimtarët, me shumë respekt çifti Koçi nga Norvegjia. Ajo që desha të sqaroj është që nëse kanë mundësi të na shkruajnë, Zoti ja shpërblet për kontributin, por nuk e kam përcaktuar a është për shtëpinë e cila është djegur në Kosovë, apo është një donacion i përgjithshëm, siç edhe prap për të shtesionuar situatën edhe për t'i kaluar ato emocionet forta. Një tjetër vëlla nga Kosova më shkruan, përshëndetje, jam besniku nga Deçani, jam duke e përcjell emisionin e juaj për një shtëpi, pra për shtëpinë në Kosovë, dy herë të brendshme, ja punojmë ne. Ta ka një firmë edhe. Çdo shqiptar me sa duket ndihmon me atë që ka mundësi. Me sa duket zotria është i këtij profesioni dhe derisa të marrin përgjigje, ato 1200 euro janë për familjen e Kosovës apo për gjithsesi, ato edhe kur hidhen, dhe kur hidhen aty ne pastaj patjetër mund t'i menaxhojmë edhe t'i kemi për familjen e Kosovës, por më shumë e thash që si të ndryshonte pak atmosfera. Unë jam akoma i topitur në fakt. Ne shoh edhe për këtë arsye edhe këtu në studio për lotën edhe direkt sa shefa të rast, normalisht më kujtohet rasti që kemi qenë ne të dy bashkë në aeroport për të përcjellë një rast tjetër. Dhe më thanë, ajo port, ajo borri i pediatris, çfarë nuk ka parë, çfarë nuk ka përcjellë, rastet të cilat s'kan pas përfundim, po e qujim të mirë se urësia e Zotit është madhështore, do e marrim veç vetëm kur të mos jemi më këtu, po dhe rastet të cilat si ky rast, që nisen për në portat e një spitali tjetër, Bambino Gesù. Them drejtën, ne dy atëherë në aeroport s'kemi qenë kaq të fortë sa normal. Ishte fatma me Merin, parësi se zemra një nane, mënyrë absolute ndin shumë më tepër, këtë e kam sërish me të provuar. Edhe shenjë një nane e cila nuk di kujt i drejtohet më, parësi se një farë mënyrë rasti mori zgjidhje. Tashmë ne kemi lënë dorë të mjekëve, por mi gjitha i drejtohemi Zotit. Zoti para në mbrapa. Por kur shef një vajzë e cila akoma nuk e di se çfarë po ndodh me jetën e saj. Duhet gjithë ata që e kanë provu leucemia është një ndër smundjet më të rënda, të duket sikur nuk je vetë në atë kamerën e fatit të keq në thojza apo që im kështu. Të duket sikur po ndodh diku tjetër. Në fakt, për leucemin, statistikat janë të frikshme në Shqipëri. Nga mosha 10 deri në 14 vjeç, mbi 50% e rasteve janë në këtë moshë. Desha ta cega këtë me mjekët e... Ja, te unë them, mund të vazhdojmë dhe me mikun që kemi... Me tensionimin e situatës... Se po ju kësim prap, thashtat... Emisionin e kaluar, 1 milion persona e kanë ndjekur emisionin në Facebook-un tuaj. Po? Për të vazhduar shtë tensionimin. Për ato që se din, 1 më është 1 milion, në fakt, po kur e shikoj një pjesë që nuk janë shumë të zhërnu me rrjetet sociale, 1 më thotë se paska pas kush, se nuk e din që më është milion, kurse kë është mjera, kështu është si
Kë ja të regon njërat. Po, 100.000. Për shumë, shikon 500.000 kë, thot 500.000 janë shumë, kërse një më shumë pak. Sepse një pjesë nuk e kuptojnë që është milion. Po, a i një shivarec a zero ka nga mbrapa. Shu që i falenderojmë gjithë dhe zoti i Begatoft, ato që e ndjekin emisionin edhe në bashkan gjithën. Minimumi që mund përfitojmë është ajo frymëzimi i mirë dhe dëshira për të bërë diçka të mirë për shoqërinë tonë. E në fakt, një milion shikues konvertojnë, urojnë në një milion bamirës. Dhe kjo është domethënia dhe është një fakt shumë i rëndësishëm. Po kemi një mik apo jo? Po kemi një mik nga Kosova që ka kërkuar të takoj Elvisin dhe Sidritin. Po kush është? Kush është? Ndjekim klipin. Quhem Emin Neziraj, vi nga PEA, jam 40 vjetë, punoj si pedagog në Universitetin Haji Zeka në PEI. Kam 5.000, i kam 3 vajza dhe 2 djemët. Jeta sjellë sfida të ndryshme. Nxjerë në pah shumë idhnime, shumë hidrime, por njëkohësisht edhe shumë gëzime. E kom pas njëre prej sfideve të më të mëdha në botë që ndodhë një prindit, por pandimin e Zotnjut Elvis Naçit, pandimin e fundacionit cilit ai udhëheq, une nuk kom ujt, ne të vërtet nuk kom ujt, mu ngërshtet me sfiden e lemo të sfidoj çështën apo problemin. Të them sinqerisht, ama kjo është nga thellët, nga thellësia e zemrës. Inshallah është mundur të takoj në natën e parë të muajit të bekuar dhe të shajtë të Ramazanit, zotrin Elvis Naçin dhe Sindritin Beliri. Personi që sapo foli është profesor Emin Neziraj nga Kosova. Ai vetë po përjeton një histori të dhimbshme, por përpara se të zbulojmë detaje, ndjekim klipin mbi historinë e tij. Quhem Emin Neziraj, jam 40 vjeçar, jam baba i 5 fëmijëve. Jetoj në PEI, me profesion jam pedagog. Për fat keq, jesë minë smimë të partë, 20 vjeçare, është diagnostifikuar leukemia akute ALL. I kumë thotë doktoreshës, hiq ma kurisit ti, dhe shpeto më bajsë. Intensiteti i lartë të saj smundjes, është agresivi, ka shkatru palcen dikun 80%, trombocitet gati se s'ka pas fare. Pas marrjes së rezultateve, më ka informu doktori se ky muj është muj më sfidues, më rrezik, për arsye se është vetëm një PEI holl. Ka nevojë për transplant. Spitali ka kërkuar 120.000 euro. Nuk kemi. Të thëmë të drejten, më ka thonë, babë, se din sa e me fortë. Në është aki me ndu se jëmë në topë të parë, unë jëmë shumë e fortë. Edhe është. Unë pas një motër, ajo më ka vdekë. Edhe jo ka pas zemi lesmet.
Jasmin. Jasmin është lule gjenetit. Edhe kom dashme e për tri. Baba i mi ndjere, në ato ditë, kur i kemi ditë që do të linë vajzë, të thonë, le Jasminën të pushonë. Tha po, ba, po që nuk duhet që ta është mirë Jasmina jonë. Prapë kemi pas Jasminën. Allahu dhe ishti, edhe mu me pëspërmu. E është për moshmi, është Jasminë. Është Jasminë, është lullë. E Jasmine ka ven, si një lule Jasmine në gjenet. Dhe ne mërë Zotit ka me kalu. Dhe ne mërë Zotit na jo go me arkë në hubrat. Dohet si fundi i botës, kur nuk hesha gjysmën time, se ajo si gjysma ime. Normalisht ajo është në mendjen time çdo minut, unë e lutem për të çdo minut. Sa për ju në dhomen kujtohet ajo, edhe në robat e saj janë di erën, aromen e saj. Mendoj gjithmonë për ta. Motra ime më e mira në botë. Futet me paci, shoqe ngushtë. Më smetë të duhet që të botë shumë jetë, a ja me ma i zërta në botë. Kërkun që do kësha për qafë, kësha po qëmë shka. Shumë nga më ka marë modhë. Komplet fiziku i saj ka ndryshu edhe unë nuk mi me pa mu të në temë në gjendje. Êshtë fryrë shumë për i terapisë, është fryrë barë ku këmbët. Me pa në gjendje është të merë. Je në fundi që kom pa, kom vendua ta, që s'ka me pa më kërë. Terapia vetë shumë shtrejtë, nëse kena për ta. Në mundim e shqite dhe banjetë, shumë kom fri. Asë nuk du me mëndu që ajo më largu për i kësaj bote. Unë jë me gashme për tak edhe vetën me jetë. Unë e përbësoj fort edhe shpresoj se shpresat dhe së fundit, kom shpresat në dhajat që ajo. Bas një kohë, kjo ku më kohë vëtëm një ndër e keqe, edhe këna më full bashkë me fëmi tonë për historin që ka posa jo. Gjithë shqiptarëve, të kom një gjutje për ta. Kusht ka mundësi me në një mund, nënë të holave, po kusht ka mundësi, një duabë. Ti doa e lipi për dëne. Veq më atë me pështu. Na së njere kërë u konë smut këtu nuk e na ditë. Qysh Jasmina, sa e më shnoshe mirë për i herë e ka fshi që jo smuja me rëzikshme për i në të rënë. Djali e kap ke kryt e im shajke. Ku është ma këtë s'ka? Se jëm qësh me tonë dhimet, me zemër, me shpirë, me tana. Që e kom rritë vetë. Barki u ka e dhe komptë. Tash kur ka marrë terapien dytër, edhe bësa pritet për o këtë mirë.
e lëspofën e kushnune pej zemrës, me ndimu për smujën e sajna, me pështu robin e ri. Të lë pa fjalë ky klip, me gjitha të, duke ju referuar asaj që dëgjuam në klipin e parë, profesor Emini kishte shprehur dëshirën që në ditën e parë të Ramazanit të takon të Elvisin dhe Sidritin. Profesor Emini ne kemi këtu në studio, le ta ftojmë bashk. Mirë se erdhe. Mirë mama, si. Faleminderit. Profesor, faleminderit që jeni këtu. Besoj që nuk është vetëm dëshira juaj dhe dëshira jone për bashkët për pasur njëri kaq të dashur dhe dëmtuar si ju dhe që shqiptarët gjithmonë ta prekin nga afër dhe të dëgjojnë pse jo dhe nga goja juaj atë çka keni përjetuar dhe si ka marrë rrugë. Si e përjetuat momentin e parë që mësuat për smundjen e Jasminës? Se pari, faleminderit për ftesën që më keni bërë. Faleminderit që edhe që më keni plotësuar dëshirën të takoj ushtarin e Zotit, gjallë. Mirëmbrëma të gjithëve. Edhe kisha shpëzuar rastin të juroj haxherimin sa më të lehtë në këtë muajin e madh të bekuar të Ramazanit. Sa i përket pyetjes së juaj, ju keni parë edhe më herët si përjeton një prind momentin kur e kupton se evladi i tij vun nga një smundje pothuajse pashërueshme. Unë do filloj pak me pozitivitet se Ramazani është muaj i shpresës. Kështu që të japi një lajmë shumë të mirë. Jasmina tani po përgatitet për transplant dhe gjeri me tani organizmi i saj e ka përballuar të gjitha dozat e parapara të kemoterapisë. Jasmines gjithashtu është gjetë donatori i qelizave të AM, i cili është shtetas i Turqis, i cili, do thot, qelizat e ti përputhen me qelizat e Jasmines në përqinje 97%. Pra në emër të Zotit, Jasmina do të fiton një vlla binjak. Por, të jem pak ma objektiv, edhe të kthej përgjigje në pyetjen e parë, në të vërtet ishte një shok. Duke ditur se ne shqiptar nuk e dim atë shumë për këto smundje kancerogjene, çfarë do qofshin ato, smundje të gjakut, apo smundje të donjë organit, dhe ajo ishte një knockdown për secilin prej nesh. Atëherë, në të kuptuarit që Jasmina vun prej leukemisë akute, smundje e cila është shumë e shpejtë, për hirë të publikut, njeri ju nëse nuk trajtohet me njere, jezëtësia e ti prej momentit të thonë që smuhet është 3-6 muaj. Ne shumë shpejti kemi në zonë të them smundjen, por sfida ma e madhe atëre ka qenë grumbullimi i mjeteve. Ne jetojmë në Kosovë, në Shqipëri,
për fat keq, nuk kemi ende spitalit aq të profesionalizuara për të trajtuar këto lloj të smundjeve, edhe jemi të detyruar të dalim jashtë shtetit. Ne Kosovar, i vetmit qytetar të Evropës, nuk kemi qasjen në Evropë, apo nuk kemi lëvizje të lirë në Evropë, dhe i vetmja mundësi që kom pas i prind, ka qenë dërgimi Jasminës në spitalin Turqisë, në një të spitalive që trajtojnë me sukses këtë smundje. Por, përgjigje tyre ka qenë që mund të trajtohet, por që vlera i trajtimit të saj pa dhon garancione natyrisht, është 120.000 €. Unë me gjithë shokët e mi, me kushërit, po sidomos me shokët e mi, me profesorat, me pedagog të Universitetit e Haxhi Zeka në Pej, që është fuzoj rasin të përshëndes, jemi ngrumbullu, jemi të bu, jemi, kemi fillu. Por ne të vërtet ka qenë vështirë. Ka qenë vështirë dhe nuk kemi mujtë me grumullu ato mjetët. Pandimen tonë, vllavi jam i dashur, pandimen e Fondacionit Fordeus, une nuk, pandimen e shqiptarve, pandimen e Zotit, ti ko shqiptar. E kemi arrit ta grumbullojmë mjetet pra, e kemi bërë të gjitha sebepet që kemi mundur, që kemi pasur në dorë. Tani, Jasmina, si që thash më herët, gjendet në fazën etike, pra fillimin e transplantimit të qelizëve të amë, që do të ndodhë me 10 prillë. Pra 10 prilli është dita 0, kurse 7 prilli është minus 3. Minus 3 do thotë përgatitja, hiqja të gjitha qelizëve të mrenda. Pra me një fjalë tjerë, Jasmina do të jeton, mendimin e Zotit, 2 javë pa pas qeliza të amë, do më thonë në mënyrë artificiale. Kemi shpresë, asë njerë nuk dhe humbasim shpresën, jemi të ropë të Zotit, por ajo që mu më japë përshtypjet madhe, se në rastin e Jasminës, por në rastet tjera që ndodhin, po shof një humanitet të madhë në mes të shqiptarve. Por nuk do të jem modest, do të jem shumë drejt për drejt, zotëni Ervis, të përcjelli mesazhe që ka po flitet në një qytet më të bukur në Pej, në Kosovë ajo është Peja, nga vijune, flitet, na shqiptar jemi human, por na mungon besimi, por në rastin e Jasminës e kemi pasur besimin të plot në Fondacionin Fordeus edhe në menagjerin e Fondacionit të Zotrit Elvis Tash. Do të jem sinqert me publikun, nuk e di sa e njohin si funksionon fondacioni, por nga dita e parë, Gjeri Metani, që jonë fjallë muishe, e kemi pas një konstruktivitet, një profesionalizëm, një komunikim më të mirë njërzor. Për hirtës e vërtetës, mjetet gjindet në fondacion, por une, personalisht jëmë të menagjuar me to mjetet. Pra, jëmë duke përcjedh trajtimin e Jasminës, jëmë të përcjedh si shpenzohen dhe njëkohësisht e autorizoj fondacionin në cilin ko të bëjnë pagesat si që kërkojnë ata spitali nga unë, por fillim e verifikoj njëherë
a është shpenzuar, a është trajtuar, a kanë shfrytzuar ato terapitë e tjera, pastaj e autorizoj. Pra, unë jam në farforme menaxheri i mjeteve tërësishme të Jasminës. Dhash Zoti, të mos të shpenzohen të gjitha dhe Jasmina të shërohet edhe sa më shpejt edhe ato mjetet të derdhen në ndërtimin e shtëpisë së asaj zone. Sinqeriteti profesor Emini të çarmatos. Sinqerisht. Ndoshta kishim shumë pyetje për t'i bërë, por tregimi i tij t'le pa fjalë. Do të them vetëm i nderuar Emin, inshallah siç e ke emrin, ashtu qofsh, se Emin do thot besnik dhe i sinqert. Pejgamberi jon e ka mbastir popullit vet Emin edhe besnik. Edhe ne, në rastet që trajtojmë, e thonë drejtën, si jo të gjithë janë si puna juaj. Pra, edhe ne hasim do njërë vërshishti, edhe neve të shprejmë falenderimet që e sjarove kaq bukur dhe jemi kuptuar kaq mirë dhe neve jemi tashmë du të quemi vlezër. Apo e Nejda motër e Jasminës, asaj lullet gjennetit. E inshallah si që jemi gjithë të shkofshim bashkë me Jaseminën në xhenet, kur të vija e ditë që do dalim për para Zotit, por dhe ne të falenderojmë për kulturën, për mirësinë, për durimin, edhe për një baba shembullor, me gjithë se je shumë i ri, por ja kem rritë që të kesh shumë fëmijë, me i moshë shumë të re, kjo të regoj që je një familjar shembullor. Do të thëja edhe një dëshirë, natyrisht, une të mirat nuk, sa të mundohem, nuk mund të kthej gjithë shqiptarve, gjithë njerëzve që kanë kontribuar, personalisht ty, po nga modestia ime edhe nga dituria ime, më ka lind një ide që duhet të ndaj publikisht me ju. Une, si që dini, jom profesor, jom pedagog, i fushës e menaxhmentit të IT-s. Dhe komenduar se unë vetë që jem pjesë fundacionit. Pa tjetër. Në gjatë verës ta organizojmë kurset të menaxhimit të IT-s, që është një fushë ma e re, ma kërkushme në tregun e punës, se pari le të filloj me jetimet të shkollojmë, se ata që s'kan mjetet, dhe të kenë shërbimin tim falas për mes fondacionit. Dhe shpresoj bazuar në atë kurs se dhe të gjenë mendin e punës edhe dhe të bëjnë zoti vetë vetës edhe ky humanitet dhe të vazhdanë. Zodit që të mbështë. Në kisha vetëm i gjërë me profesorin, si të kisha vetëm për të thonë qëfar mund t'i sugjerosh se neve jemi gjithmonë me familjet ju ishit prezent në bas kamerave për Klodianën, e cila pa tjetër ty t'ka fut në një bot të problematikës që ju keni kaluar vetë. Qëfar dhe t'i thoi atyre që sprovohen? Ti ke pas një sprov, ke vajza jote, ke Jasmina, ke lulja gjennetit. Por sot shikoj që je i fort edhe me shumë shpresa. Qëfar dhe t'i thoi se është tjetër gjë, edhe Siti për shumull ka kaluar një sprov dhe kura jep mesajin dhe këshillën i zevën, sepse ka kalu vetë një sprov madhe dhe ja ku është, i fort. Qëfar dhe t'i thoi se ne kemi gjithmonë në raste që trajtojmë me të smurë? Klodiane, suroj shërim sa më të shpejt. Amin. Këshill, ato që e kom përdor për vete, po këshilloj edhe nonën, edhe krejt familjart, por edhe Klodiane. Mbështetunit e madhi, Zotë.
i madhi Zot thot, dua të dëgjoj lutje. Na ka treguar si bëhet ajo lutja. Pra, namazi duhet të falet. Të jemi sa më afër me Zotin, me Krijuesin. Këshilla e parë, namazi, faluni, bëni një dua. Edhe Allahu e din më së mirti. Edhe një lajm të shpërndaj me ty, se jam fort i mëzuar. Shoqja ime nga sot ka filluar të falet 5 vakte namaz. Zotja pastroj. Nuk ka rrugë tjetër përveç rrugën e mallit Zot, ashtu siç ka na ka shkruar, na ka udhëzuar përmes librit të shejt, edhe përmes librave të shejta. Andaj ne vendambetet vetëm të përkushtohemi, edhe aty është cilësi edhe sabrit, edhe shërimit, edhe krejt kuptimit të kësaj botës. Në mbushi plot me shpresë, profesor Emini, ne nuk do të lëmë të ikësh, do të mbajmë dhe pak këtu, sepse duam të rikthejmë vëmendjen tek ajo shtëpia e Diegur, tek klipi që ndoqëm shkurtimisht në fillim të emisionit. Ju e patë që të gjithë që një nën që rrite vetë me 4 fëmijët e saj, nga një fatkeqësi, nga një papritur, ka mbetur në qiell të hapur. Vetëm ata që e kanë provuar mund ta kuptojnë. Ndjekim klipin dhe kthehemi bashkë pastaj. Shtëpia jonë ku e kemi ndërtu me mund, me djersë, u bë shkrumbehi për vetëm 10 minuta. Jo që të cëptohet zemra, po të shkatrohet krejt. Shua e gjitha ondra jonë. Mes 4 rrugëve jemin, s'ka më, kjo është vdekje për neve. Kjo është vdekje. Unë jam Shqipja, nona këtyne fëmijëve këtu. Kom jetu e vetme, kom rritë shumë me undime, ju martu shumë e re. Ju munu që të jafroj gjithë të mirë. A motë pëse kom para me ndu që ndodhë kjo. Shtirë. Ishte 2:54 mesnatë. Ishim gjithë në gjumë, veç mas meje që Zoti ma ka dërgu një sinjal që zgjohë për gjumit. Zgjohë se dush me pështu familje. Në që për gjumit, në momenti që kum dollë të dera, kum mendu që fëqini i kanë desë, dishkan, une kum mendu ka po vjen këty. Në momenti që kum po tymin, une kum dollë në pjesën e sipër me të shpisë. Kum po tymi që kështë fillu me të modhe, kum hyp në tavanin altë, ka qenë e pa mundur. E pa mundur ka qenë për me pështu diqka. Ju mundu me fikë zjarën për pas sukses, se aje veç që kështë fillu me botë vetën, masane i zjarë e ka plejt tërë shpinë edhe u dëgjë e tëra. Ishte shumë zjarë, se ishte shumë ishba tëmë edhe nuk pashëm asgjë, asë për të dollër jashtë. Thank you.
aty me i shtëpis që ka nisë më djegën, me na ka bloku, veç na ishëm trollafshëm total. Kom vrapu, me njerë kom një mërana dhe i kom tërhik familjen, i kom qit jashtë. Falenderoj Zotën që janë fëmija mi mirë, edhe falenderoj Zotën që Zotën nuk ma ka hu mundimin, ata katër fëmijë që i kom rritë. Së fundi është me mira që fëmija më ka pështu. Pasunia me modja është e unë fëmija me. Se mu kur gjësë më kishë duf, kur gjofi nëse ma kishë gjithë njënë i najsen. Fëmija për mu janë gjithshka. Ata janë jeta, janë shpirt, janë. Pa ata nuk jetoj asë një ditë. Amo shumë u kone pështje për neve. Së po mu jasë me paramendu. Shumë më rënë e një pepër jetoj. Fëmija, onë. Çdo sekond, çdo gjëm, çdo kënd, qohën, menojnë, çdo fjallë që e folin, si që kështë janë, zdi, me traumë dyqysh, në ka metën. Ta që kemë dyqysh në farë si panik dyqysh, edhe jena shumë adin, shumë po kena frikë, kërë përshikojnë amore në seksisajnë, se për tutëm se pëdelë zjarë. Kërësimet, ju më himi more në ata, tash më stila fëmine, dhe më bile heqeq pa kur gjatë i marë që ato të fundit, edhe floka i ka dhonë, edhe ju më gullipatën fëtë, kështu që ju më dalë në ata djallë, më ka kapë, më ka qitë për jashtë ma të fundin muë. Sku mujtë me pështu, asë një sen. Heq, asë një gjënë, sku mujtë me pështu. Për që kaj shkëtë shtëpin, jena mërë të vërtet shumë keqë. Êshtë shumë të mërshme. Ska ngilas gjemë. Librat e shkollës, robat, dhe shka që shikoni këtu. Kina ngili vetë me robat trupin. Se cilën pjesë e kemi kanë i kujtim fëminisë? Se cilën pjesë? Jo që të soptohet zemra, po të shkatrohet krejt, shua e gjitha ondra jonë, shtëpia jonë ku e kemi ndërtu me mund, me djerës, shua. U bësh krumbehi për vetëm 10 minuta. Shtëpia është dëmtuar me peshën edhe vetë. Është kosto e papërballueshme për familjen tonë. Nuk ka mbet asgjë. Mundësi me rogat, vogla, jo, nuk ka mundësi asë një sama, jo. Si i vogël, gjithmonë jam mundu për familjen, ta bëjë matë mire në mëndshme, po ndërtimi, bisupet mija është i pamundur. I pamundur është, si shpëshifet, është total i shkatrum. Total. Ajo pagë, ato torna janë vetëso për me metë shumë. Mes katër rrugëve jemi nëse zbotë shpia jonë kjo, do me thonë që jesë me rrugë. Ska mo, kjo është vdekje për neve. Kjo është vdekje. Shpresa ka humë moment që u dikë shtëpia. I shola Zotin animën, i shola veç, mas këti momenti, veç me e letë ka mu bo për neve, apeloj të krejt njerëzit bëmërës që të bojnë diqka për familjen temë, se tash e mas është veç me e fështirë kur me e letë. I lutëm Elvis Naqet dhe qizë shqiptarit, ku do që janë, këta fëmimus mund të milan me mes të rrugëve. Pra si që thamë edhe në filim, lezër dhe motrat ndëruara që në ndishtni, kjo është situata e kësaj familje, e cila brënda natës mbetet pa shpi, por ndëruar e min, ka ngel pa shpi, po jo pa vlezër e pa motra. Ne kemi marë për sipër, që do t'ja bëjmë shpi në re, shpresoj edhe më të mirë sa jo që e kishte, dhe ato vlezër dhe motra që duan në mbashkëngjiten, sot i ashtë përbleft edhe letjen me ne në këtë karvan të mirësis të mujt Ramazanit, po edhe jash Ramazanit, sepse vepër të mira nuk kanë muj e nuk kanë dit. Vepër të mira i ka beku Zotin në gjdo situat, ditën, natën, haptas, shetas,
në muajt Ramazanit edhe jashtë muajt bekuar të Ramazanit. Kështu që letë bashkojmë si gjithmonë edhe të bëjmë të familje që në fakt është sprovuar shumë, mbrënda natës ka ngel pa shpi, për ishala shumë shpet do të shikoni gjithë që do bëhen me shpi të re. Galeria e imazheve dhe ftyrave të skalitura në këtë studio, po edhe për te i saj, domethënë nuk i kanë mungu kur. Unë me që i po marrë fjallin të ashi, do të doja me falenderu shumë profesorin, dhe besoj që se cilit që i ka rënë ma për para, ose do i bi një sprove t'il, do t'i gjetë si referencë, sepse dhurej kaq shumë shpres, kaq shumë urtësi në përballimin një sprove, që gjithë se cilit mund t'i bjeri. Në sprovat, Zoti ka thënë, sprovohet gjithë se cili si pas asaj që ka mundësi me e bajt. Ose më sakë si mas peshës besimi që i kanë vetë vete. Është e pashmangshme gjithë do sprovohet një ditë kush ma rëndë dhe kush ma letë. Rëndësishme është se si e pretat sprovë, si e përbalon, dhe mënyra me cilën ti e rezaton durimin e sprovës që të ka rëmi shpatulla. Për këtë unë të falja në rej. Sa duket, jo më kotë se ne nuk bëjmë një përzjedhe rastësore. Bordi i Fondacionit Firdeus nuk bën kur një përzjedhe rastësore. Shihen ato rastet cilat janë më të rënda, ata cilat janë më emergjente. Rasti Jasminës një, po dhe rasti kësaj familje të cilës më në 10 minutave jo shkatruan rra për jetën. Janë të dy rase që vinë, nësë kam qef me thanë shumë nga Kosova, për nga pjesa tjetër e shqiptare, vlezëre dhe motrat tona, që s'kanë harru kur dhe kanë kontribu me mishë e me shpirt për vlezërit e tyre këdhen shqiptarë. Ajo, me thanë, kulminacioni është humana, ajo zëtë harruat kur. Dhe, unë mendoja shu si që mdodhen për Jasminën, të mlidhen edhe për këta motra dhe vlezër të vegjel, që kanë ngel pa qati mbi kokë dhe dim shumë mirë që edhe temperaturat, anëhenën janë jo të ngrotas këshu si të nedman, anëhenë është tjetër situatë. Ti e the një fjallë me mend që atë të projnë, the unë e diku dhe që janë të pak të ta që e menojnë si ju, menojnë që gjdo gjënë si me thanë i përket ashtu si që është dhanë, por sidomos që ja i modeli cilin ti e the gjatë verës do t'jepesh me mishë me shpirt për të një mu ato jetimat cilet një formë njërë po ju dhuron një zanat, dhe zanatja i tis në këto vite që ne jetojmë është një zanati cili vlerësohet jo pak. Profesor, kësha do ashtë dhënë me të bo një pytje, parësi se një gjithë e lusim Zotin që Jasmina tjetë mirë, motra dhe vlezërit mos të harrojnë kur me dua, ju vetë si prindë, sepse thotë Zoti që duaja prindit, sidomos në Ramazan dhe sidomos agjerusit, nuk humet, nuk shkon bosh. Si e kujton këto ditë Ramazanit, si i lutesh Zotit? Faktë, unë jam i lumtur. Ta bëjtë drejtë për drejtë, sepse jam edhe një prindë që ta fa visi me pak fjallë. Filoj prej Jasminës. Jasmina agjeron që gati 8 vjetë Ramazanit. Ditori, djali madhë, edhe aj ashtu dikun 7 vjetë po agjeron. Edhe si vjetë naturisht, është bashkë. Diona, vajzë e dytë, edhe jo agjeron, dhe thotë që 6 vjetë. Edhe djali vogël, Dioni, ka agjeruar 2 Ramazane, sot ka pas një problem, por do të vazhdojnë nesër. Unë nuk kom thmitë e minë, kom eduku, ashtu si qdo prindë. Por asë njëherë nuk kom thonë që duhet pa tjetër me shku në gjami, duhet pa tjetër me falë namazin, por ata si të vëgjën e mu më kanë parë, se dhune nga moshat 20 vjeqare falit regullisht 5 vakte e namaz, kështu që me ata e mësu me mu. Por ajo që ka mu më vjenë mirë, që vetë dëshira i ka linë në Allahu i ka ulzu ata të të agjerojnë, të falen. Vetëmin që në kam betash pahin në rrugën, si thëjmë, është kida e vogël, por është ajo i ka 5 vjeqë, se sot
edhe shoqja ime si ta, tregova ka filluar me 5 vakt, domethënë me njëjt me 5 vakt me fal. Sot jam. Ne të vërtet mund të flasim çka të dojmë, mund të flasim cilin do lloj fushës si jetësore, sociale, probleme të gjitha. Unë e vim nga shkenca. Shkenca mundohet në ta në mënyrat shkencëtar të më të mëjtë mundohen të zbërthejnë atë shkencën e vetë, të vërtetojnë atë hipotezën e vetë për një dolli, por gjithmonë, kur të vërtetojnë një hipotezë, me një jere pas një kohë shumë shkurt, thuhet po, Zoti veç i ka thonë. Pra, jo ma kotë. Ka ardhë pesha e sprovës të kjo familje, po ka ardhë pesha e letësimit nga krahu tjetër në njërë shumë shpejt. Urësia. Do desha që ta mbyllim mosit si rallë herë, me që është nata që vjen direkt e mazditës parë të agjerimit, unë thashtë ta mbyllim me i lutje. Unë kam dëshirë që ta bëjmë i lutje për Jaseminën, edhe ndoshta i madhi Zoti qofshim ati i falë në e dëgjonë, edhe në e pranohë. Me emrin e Zotit gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. I madhi Zot këtu direkt, nga studio, në prezencën e babait të Jaseminës, duke qenë se për pak dit, o sundu si madhi gjithësis, ajo do të ketë sfidën dhe provimin e madhë tjetës. Ne të lutemi shumë i madhi Zot që ti ta shërosh sa më shpejtate. Me fuqin dhe pushtetin tënd absolut, ti i cili krijove qejtë dhe tokën, këtë univers madhështor, i krijove njerëzit e tu dhe vetëm 8 miliard jetojnë aktualisht në botë, për ty nuk është fare e vështirë i madhi Zot që me mëshirën tënde, me fuqinë tënde, me pushtetin tënde, ti ta shërosh sa më shpejt Jaseminën. I madhi Zot ne duam atë ta shohim sa më shpejt kthehet tek familja e saj. Takoj babain dhe nënën, të takoj vëllezrit, motrën, të takoj njerëzit e afërt, dhe pse jo i madhi Zot ajo të vijë një ditë tu në studio dhe ne të flasim për të kaluarën, sepse të ardhmen duhet ta shikojmë gjithmonë edhe më të bukur. I madhi Zot forcoj e jepi durim babait, Eminit, jepi durim nënës, jepi durim të afërmëve, jepi durim gjithë atyre që i është lënduar zemra nga kjo smundje që erdhi befas. Të lutet i madhi Zot, o fuqiplot, o mëshirusi i madh, o më mëshirusi mëshiruesve, na mëshirosh gjithë neve që jemi në këtë studio dhe gjithë ato që na dëgjojnë, të mëshirosh dhe të falësh familjet tona dhe të japësh atyre shëndet të plot. I madhi Zot që për ty nuk është asgjë e vështirë, kush është me shëndet kur mos e paf smundjen dhe kush është i sëmur, o Zot shëroja atë sa më shpejt. Amin, amin, amin. E në fakt më bëri shumë për shtypje ajo që tha djali i shtëpis, shpatlat e mia tha janë shumë të dopta për të mbajtur këtë barë që i ra familjes time. Uroj që kjo të jetë një thirrje sinqertë dhe një mesazh ku shqiptarët të tregojnë dashurinë dhe bashkimin e tyre siç e kanë treguar për herë, për të qenë të gjithë motra dhe vëllezër së bashku në të mirë dhe në të keq. Amin. Tani vëllezër dhe motra të nderuara, ne ju përshëndesim shumë dhe do të takojmë të njëjtën që vjen prap live në ABC News në orën 9, gjithmonë me dëshirën e mirë dhe me pasionin e madh për të bërë veprat mira, për të ndarë me njëri tjetrin këto veprat mira, për të bashkuar dhe për të munduar ne sa mundemi që Shqiptaria e nesër me tjetë më e mirë sa e që është sot. Zoti ju begatoft edhe gjithmonë në bashkovën veprat mira. Amin. Natën e mirë. Këmë gojave.